Urbërim, ua babgjesh. Po shkoj me babgjesh pas në shijet ati. Qo po ke pis fillon, shtu ka po shkoj ati? E vjash edhe shtoke, ta shna shta duk na pak ma i ri. Pak ma i ri, ja? Sante, e sët? Sa da ty ben gisha? Se jo ish për penzia dhe një sinë janë. Jo, për penzia, a te venja? Jo, e kanë hetuve. Jo, nuk për na dolë më tre konë që mbrenonën, që për ki qore për pa fafuj. Jo, ta shpër na kanë një farë venjë që atje. Jena më të shvesh me telefon, filen Sahoti, filen Hatelin, filen, që ka shpore, për godit mi që. Më se bëtit mojë, na jena jarona. Pa po shkët dhe sët. Vëllohi ma për shumë e nëva, peshesëm që dromën që kemë. Po që po budome, po shas dhëtë me peshas kërën kur. Po zëtë. Po me shita amonin atje 13.000 euro. Po shas zëtë, ta shte shetë dhe duhem kërën. Nafti 2,20€ po trojnë, 2,20€ me 2,20€ 42 herë bi ma të bëzë shëjën. Po ti del ma të bëzë, po nësë dalë, gruve e më nuk delë, që ku me të bënë ty? E bënë Allah këtë me durim, thash me atë menin të me të budalme, thash me babgjysh me pas mujt, me shqit kërën, e muen, jashtë Prishtinë muen me kësi me autobusa, e me pli, janë një pen pela, janë një pen kualjë. Qërë babgjysh? Te dhe në ty dusho. Po. Po nuk e më qore, po të thonë që të fjollë. Po aje pi më bëndë, bre bura, që u bo, po ku shqitët kjeve me blit pila. O, bërë bëgjyshe, 2,20€ nafti, ty bënë talonë borra që lemë. 2,20€ pa thonë ka me shkue. Halo, pritët me shkue. Dere sa të nalët, kënën tres luftek, ha, si s'pja përmeni emnin, po thonë ka mu bo 3€ litra. Po edhe 5 letë bëndë, se valoj kjeve nuk e hik i kur. Ta është gratë po thëjnë mi quaj atë në stërë në 1.2.38 marës? Po bre dhe jam, ja. Gjysa rëngës të më shkën? E të shkët është bërë gjyshit, ki bli, a po thu mi bli, ashtu kështu ku mi bli të që kënë kolegjë, ku të të kërë gjithë ishë. A mi bli, dy kualë, a dy kualë një pelë, a dy pelë? Ja, dy pelë më mirë është. Pse? Se një më në shvizën të, një më në shvizën. Këtër në minë, atë në minë ditë në kërë. Jo, përseve që ju përmë për minë kërë për kërë e s'kemë në... A, të përthuve me i shvizu këtë me shollë. Me shollë. Me kaleru që të me kërë. Edhe këtë dhe të bini fa pajtonde si këtë në herë ka pojtë, Prishtinalitë e mërë që me ditë qezi ju kanë thonë, ju në konë si taksista ka pojtë me kolin gjene për shehe. Në për dy, dhe është edhe këshuena me qire, për të që farë video knipe, edhe shvizu e pelat. Ja për dit? Po veç kjerën se njeki. Unë jashtin a lopsin balet. Ja, ja, heç. Qërë, se s'pa më gërti mu. Jashtin a lopsin, me a blison atë me qka shkon ma shumë se dy pela ty bët haqo keli, kjeri. Droma. Po. Se me është që me talë, me kosh, me qka t'ja bojna, jashtin a lopsin, zinë e që për një pauzë dhe për që ma logari kena me më dy pela, se në droma e naftë e naftë i strejt. Eh. Haj që të që të mahtë edhe mu. I kam shtalët e kuku. E, shtalët e kuku. Smungë, shta që zëti, një frak, mërë zëtë, i shola kusë, ta qenë i shola sëtë. Po, për shemë. Po, shemë. Ha. Me qa dhe me shku të mjeku ti? Të mjeku bre babgjysh na për çka për kune shërtim. Shëndetësia, dhe të dorë dhe i një me shpet me në morë. Dhe i sa të vjen një me shpet ti dhe 14 herë dhe i sa të vinë ata. Se, pa, po më mërë me nënë ti që shka ma shpet ti kjo kolun, me shku me kërë tonë dhe të spitolja? Pelës. Ka të shmigovë ota nuk më lëshmi alëshue. Pelë? A kjerit po? Qyre, kur të shvinë pelë, akolë, akta gjinja, se dinë shka, të këtë të këtë të këtë të këtë këtë shvinullën që peshkinë, e pjakri të këtë kjerën edhe më allumë, i për të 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 ki ka shkot të që ke u këj atje. Po, shkon ti. Ti me, po po, që shkot. Unë në dërë, qyre, unë në kërë në bërë të më smoqin, pas nuk a i babgjushi, këlla, i në 4 kjerë e bëti. 2,20€ këmë bonofti, a dhe 3€ pa thë Pelën e, dy pela e marë që është durë, ma kalla e marë dy pela se në kërë të shtashë në Prishtinë. Lojtë i blenë dy pela e sonë, asë në kërë e s'kume ta i e kërë e s'kume. Qëre, une po t'ka dhe dhe diçka, ne bërshë me nasi pjo jo, une po shkoj që ati dhe që ati në kolleqë, i kom të gëdit një dy pela dhe për qërë. Po është borë e për me e s'ki. Une po të thëmë qatë dronë, vje gjojna, bërë pasharit Qëre, mësëmin pëllat, duhet këtë nere, për vëlloj, kanë mujo shpëllat një dhe nën pëllat që
Po të kalzej për 10 dakika e hypeles edhe shkën tek ti në Prishtinë me buk edhe kthej as ki kollon, as nuk i me thon pe më shej kujna për rrugë kon, pela shkon me tretua. Unë po shkoj pe mar dy pela e ti moje noftin 3 euro litër. Çfarë ti më thon? Jo bra pas pa do di kurva dobro.